Ministri i Arsimit, Rinisë dhe Sportit Lindita Nikolla ka kërkuar ndjesë publike për vonesat e pagave dhe të pedagogëve. Partia Demokratike akuzon ministren se nuk kanë zier qëllimisht aktet në ligjore që do të lejonin pagesën e 15.000 pedagogëve. Ministre Arsimit, Sportit dhe Rinis Lindita Nikolla ka kërkuar ndjesë publike për vonesat e pagëve të pedagogëve që për ministrën ndodhi për shkak të integrimit të ligjit të arsimit të lartë në ligjin e buxhetit. On do të përfitoj nga rasti profesor të kërkoj një ndjesë të madhe publike për vonesën e pagës së tyre për t'i thënë që nuk është as më shumë dhe as më pak, por pikërisht dhe nevoja që dhe qeveria dhe institucionet e qeverisë të bëjnë maksimalisht detyrat e tyre të shtëpisë sepse është një ajustim i nevojshëm që vjen përmes ligjit të rritje arsimit të lartë që ofron më shumë autonomi financiare për universitetet duke vendosur që çdo buxhet që mbetet në fund vit të trashëgohet në vitin pasardhës buxhetor. Ky ligj apo kjo mundësi e re zgjerimit të autonomisë financiare që vjen përmes ligjit të arsimit të lartë kërkon ajustimin e vet në ligjin e buxhetit, gjë për të cilën ne kemi tejkaluar tashmë me Ministrinë e Financave. Dhe ndërkohë ishte edhe një ushtrim pa larguar asnjë lloj përgjegjësie nga vetja, në vëmendje të administratorëve që nuk kishin në lartësinë e detyrës që të përgjigjeshin me dërvjelltësi këtij momenti të rëndësishëm që lidhet me gjithë administrimin e financave dhe gjatë linjës administrative në institucionet tona të arsimit të lartë ta Nikolla. Partia Demokratike përmes kryetares së Komisionit Parlamentar të Arsimit Albana Vokshi e akuzon ministrën se nuk kanë nxjerrë qëllimisht aktet nënligjore që do të lejonin pagesën e 15.000 pedagogëve. Ministria e Arsimit dështoi sot të japë përgjigje pse pedagogët nuk po paguajnë për punën e tyre. Ndjesa e saj është hipokrite. Ajo lauduar si Ponc Pilati dhe nuk pranoi se ajo është përgjegjësia dhe shkaktarja kryesore e kësaj situate që fakton se ligji i arsimit të lartë ka dështuar. Për shkak se ministri i arsimit nuk ka nxjerrë qëllimisht aktet nënligjore që do të lejonin pagesën për mbi 15.000 pedagog dhe stafit administratës së universiteteve publike, kanë nga ata pedagog që kanë kërkuar borx për të paguar faturat e familjarëve të tyre. Të njëjtën në seancën e parlamentit kam kërkuar që ministra Nikolla të raportonte urgjentisht në lidhje me këtë problem, i cili është unikal në llojin e tij në botë, madje edhe për regjimet më auto kritike. Por ministra në shkelje të përsëritur të rregullore së kuvendit nuk u paraqit në seancë. Njësoj si sot, ajo nuk dha asnjë shpjegim për kolapsin financiar të universiteteve publike. E gjithë sistemi i arsimit të lartë publik është paralizuar prej mungesës së akteve nënligjore, të cilat duhet të ishin miratuar që në prill të 2016. Ky është përdorimi i qartë i detyrës nga ministri i arsimit, e cila ndaj mosveprimit të saj është subjekti në 248 të Kodit Penal pas shpërdorimit të detyrës sepse në mospërputhje rregullore së detyrës ka dëmtuar interesat e ligjshme të 15.000 shtetasve, ka deklaruar Vokshi.